Qendra kulturore Pjetër Gaci po përgatitet për aktivitetet rëndësishme që do zhvillohen gjatë këtij viti. Punën e saj e ka bazuar në katër aktivitete që do të jenë më të rëndësishme primare për këtë vit, siç është edicioni 14 i çmimit Pjetër Gaci, festivali folklorik kombëtar i Gjirokastrës, ahengu Shkodran që këtë vit do të vinë me një format të ri, do të jetë mjaft interesant, edhe koncerti i orkestrës formore. Dhe t'i bashkohemi edhe aktiviteteve po kaq transishme që të jenë pjesë e qytetit, si që është dita luleve, ndërmendja dhe aktivitete tjera që do të vijojnë. Pjesëmarrja në festivalin e Gjirokastrës është një nga eventet më kryesore. Që në këtë fazë që jemi, ne kemi arritur të ngrem grupin e specialistëve dhe të grupin e punës dhe janë vënë lëvizje në gjithë qarkun, pasi ne përfaqësojmë Qendra e Kulturës përfaqëson bashkinë, por ne kemi edhe përgjegjësinë ndoshta edhe të organizimit të gjithë qarkut, pasi përfshihet Malësia Madhe, Puka, Laçi Vodensit dhe gjithë zona në Shkodër, e cila do të përmbledhet në një 30 minuta program në fund. Jemi në fazën e përgatitjes si tush në terren. Për çmimin Pjetër Gaci dhe pjesëmarrjen në festivalin e Gjirokastrës po realizohen përgatitjet përkatëse, ndërkohë drejtuesit presin që grupi i Shkodrës të ketë një paraqitje të denjë të kthehet me çmime ashtu si herët e tjera.